Hec udhës, hec. Kur dolëm aq atje, ushtria tonë, UÇK-ja, u munojshin me marrë, po s'mujshin. Jenë ardhë 7 tenka pi Duhlës, dhe ishin kem ja hjek kryt. Kem ja hjek kryt. Po, hjek kryt. E ronë shumë. Po që sa qysh jeton nëna Mendia, jeton vetë? Po unë jetoj vetë. Jetoj vetë, unë po jetoj me mërzi t'madhe. Nuk muj me largu mërzinë se më ka lutë baba. E kum pas babën gjallë, orë më ka nejtën, ka një javë, ka dy, gjitha shku i smut atje. Në shpi, vike merke Safeti, vike merke Halimi, edhe më ka thonë hajde rri, vllaznini kum pas danë, ka thonë hajde rri te vllaznia, cilin dush zgjedhe, desh pe t'i marojna dy soba, me një korridor, vinë qikat, po, më ka marrë me të mirë, më ka marrë me të keq, Zoti lule dritë ja baft, e ka pas me m'rahatu mu. Po, unë s'kum mujtën, me shku se kam mërzi t'madhe, kur të shkojsh dikun duhet me fol, me kesh, unë s'muj me prish qetësinë gjinve, edhe e kum pa që janë nervozu fort, nuk i kum bë za. Nesër, kur e kum kthy bukën, i kum thonë, babë, tha he, tha a ki qef me hongër qita bukë rahat, tha po, tha edhe unë s'muj me shku kërkun, tu me nejtë qëto. Ai e ka hongër atë bukë tu kajtë edhe unë të dytë, edhe Tha, ma dhashta besën, tha që s'e pi zehrin, mja vlo qika, tha që të bashkë, tha rre, për me pi zehrin, tha të lutna, mos na le, tha që të bashkë, edhe ma me qatë, kum jetu me qato fjalë të babës, vllaznia s'më kanë thonë kurgjo, i përshëndes. Ja, na i përshëndes, me ku, ku gjinit po ashtu. Ata s'më kanë thonë kurgjo, kur jem shku, e kum pi duhanin shumë prej mërzisë, ditën e natën, Ne ishna me babën që të jam ashna cigaret, ishna në xhep, nuk bëjke za hiç. Në këtë xhep cigaret e mija shkrepë në këta të babës. Veç shkojke në shitore, blejke duhan, kur vishin djemë, ka djemë, që në qiqika ka duhan. Edhe kur i këqysh në cigaret e babës që ja merrsh, se më hupke kontrolla pi djallit. Vllaznia s'më kanë thonë kurgja. Mm. As kushërit, po, as i që përshëndes. Me qikat nëna Mendia, pa komunikon, po? Po, me po. Qikat vinë, shkojnë, po vllavin po. ma s'e kanë me përcjell. Po, as me prit, as me përcjell. Edhe ato janë të mërzitshme. Në vërtet. I përshëndesim edhe ato ku, ku do që janë. E zullumi shkavit i shkon në Iran shumë. Po këto, domethonë, qeverit, simas juve, qeverit edhe të kalume dhe kjo e tashme, qysh janë sjellë me nonat dëshmorëve? Po qeverit... A ka qenë të mira, sa kanë bon për juve? Krejt partit janë të mira, po përpara na kanë këqyrë këgja shumë, e që tashti që një vjet s'ke mujtë me lishim, hiq, tani një det, qështu ja kryetar, ja kështu, ja ka, ka, ka pas me ardhë ujtë e Redeniqit. Mm. Po s'ja ka lshu qeveria paret, unë jem kon smut pi qësaj kame, dy po, ditë po, po. dy ditë e dy net, s'kum mujt me dalën pi shpijës hiq, m'u ka nxi kama tek terti këtu, edhe më ka thonë mjekin shqipnin dyshim, a pështën kama mm. s'pështën. Tash po mos pështëft, ata dilli s'nalet more, edhe mas misi ka nisë mu hjek të zi, tani kum ngajt nëpër, më ka ardhë qika, kum ngajt nëpër engela. Ujë s'kena pas me pi, Ujë dhe të rezervun s'kum pas, me dalë s'kum mujtë, s'kum mujtë me shkel në ta, e kum kap telefonin, me thirë qikën, s'hin kurqysh në lidhje. E kum kap telefonin me thirë një djalë dëshmorit, Liman Gegës, se ata me kanë tu i pre pare, e kishin lanë shinar. Hiç s'më ka bo telefoni, kum thirë vllavin, mu ka thy telefoni, më ka ra, mu ka thy fije fije, e për ujë, valla jem kesh me Malishevë, Po, Qeveria po s'i ka lëshu paret. Po, po kështu po menoj me, me penzione, me kështu domethonë janë përkujdes qeverit, po, po menoj edhe kalumja. Po, po, na i ka pas rrit Hashim Thaçi, na i ka pas rrit rrogat, se me 50 euro, unë 100 marka i kum pas, kur u banën 50 euro, E vërtet. A me ble ilaçe, a me pagu strugë, a me ble shpenzime të shpijës. Tash edhe ka hyp edhe çmimi i rrymës, e keni nuk e keni pa shtet. Tash rryma më ka ardhë 65 euro pa shpenzu hiç. Një freze kum pasën në rrymë, unë që ato, ato pare nuk i laj. Se s'i kum shpenzu, shka të shpenzaj, duhet m'i pagu. E vërtet. Nëna Hoqë, çka mendoni ju? Për qeveria? Për për edhe për këtë qeveri dhe për të kaluar, po, a janë përkujdes për... A ju kanë dalë haku sa duhet nënave të dëshmorëve, sepse falë juve edhe djemve të juve na jem sot këtu edhe gëzojmë lirinë. Vallahi për qeveritë e këtyre në heshit, ja ka nisë fill dytin veta, tretin fill, na ka nisë me na i dhënë paret. Unë tash, Hashim Thaçi, në ato të vete, s'ka pas buxhet atëherë, mm. atëherë u konë veni krejt i kollën, mm. unë që dita që shumë ndrejë që ndërtu, prej qeverisë tij. Tash, s'di gja kur gja po maruat, as po ndreqet, as kur gja heq, kur na e ka rritë aty rroga, boll na kanë dalë. Po që tash trejtimi i madh, e shumë, s'po di një që atë që me ble atë. Mm. Pse në me ti, ti ishe edhe fund se molle Hashim Thaçin, për të ishe shumë. O, është ai Hashim Thaçin, Hashim Thaçin, këtë familja ma dojnë. Pse? E dojnë se vetëm si o legjendë. Tash ka me thonë. I ka hi e veni. A është e vërtetë ajo që ke thonë në që që ju ka çu edhe në deti e kështu a është? Vallahi, na ka çu po, na ka çu po, mu, çka s'më kanë thonë për qaty fjalë, për Hashimin, sa, sa, komente të këqija më kanë ardhën. Po. Vallahi, një ka dalë, bolli ka dalë vetë, nona dëshmorëve, venit vetë. Allah kut. Me se ka pas mundësi? Me atë mundësinë e vetë, se atëherë, Tash, s'di, s'di çka me thonë, veç. E, në një rast, kishë pas desht Fitimi me ardhë, Fitim, po, po. Fitim Gashi, djalit bashkë me djem tjerë, po, me festu vitin e ri, e ti s'i ke lonë, pse? Tha, po vina, tha, krejt për vit të ri, thash, ku bre po vini? Tha, po vina, tha, vëllai, tha, për vit të ri. Vëllai, thash, shumë po m'vjen mërzi. Pse moj nona s'po do me na po? Thash, jo, e djali jem. Po, Hashim Thaçi, me shokët vet, o i mshelin në burg, e na me festu, vallahi s'i ha hije Kosovës. Se qaj e ka ndërtu Kosovën. E vërtet. A unë që është vallahi. Po për këtë qeverin, qeverin e tashme, çka keni naj, naj mesazh? Në në mendej? A keni naj, naj komenti për... Vallahi, komente ka bërë, po sa gjaki a derdh në Kosovë, alo, toka me gjak, djemve të ri, E plak e i ri a masakru, hala duhet me punu. Më falni në shprehje te fëminja në bark nënës a masakru, edhe i kanë qitë gruës prush, e me thonën, duhet me nejtë qut, natë e ditë e me punu për këtë ven. Mm. Për shka jenë shku gjinja, për shka jenë shku gjinja, për qitë ven. Për qitë Kosovë. E vërtet, e a po punojnë sa, kanë punu sa duhet? Jo, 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 s'kanë punu. Pse s'kanë punu? Se këta që pa rrinë gjysh të Hagës me pas mytë Vučićin ishin dalë moti. Po misi se kanë mytë Vučićin, rrinë hala.